Përshëndetje. Në vitin e sotme do të trajtojmë temën e pjelljeve maskullore dhe heqjen e tyre nga kushërja me qëllim mbajtjen në kontroll të numrit të varroas. Dhe në pjesën e dytë të videos do të trajtojmë temën se çfarë bëj pas vjeljes së mjaltit, shtesat dhe si e le kushërën. Si që shikoni në këtë video dhe në videot e tjera, unë kam vendosur një kornizë të tërë për pjelljen maskullore dhe për të hequr atë nga kushërja. Për kjo kornizë plot me gati 1000 pjellje mashkullore kërkon një pun kolosale nga kolonia për t'i rritur. Zoti S.D. më ka treguar vitet e mëparshme për 300 pjellje mashkullore në kornizat me pjellje në katin e parë. Ishte zgjidhje shumë e mirë, po për mua nuk ishte shumë praktike sepse kërkonte shumë pun dhe kornizat dëmtoheshin dhe shpeshherë nuk ndërtoheshin drejt nga bletët. Pas shumë videosh të shikuara nga bletarët italian në YouTube, sepse në fakt ata amerikan që unë ndjek nuk para merren me heqjen e pjellëve maskullore, ata i trajtojnë me ilaçe dhe mbarojnë punë. Nga bletarët italian, unë pash këtë lloj kornize që do ta shihni tani në video. Korniza e ndarë në 4 pjesë. Ata në fakt kanë një model tjetër, koshere, dhe kornizat i kanë gati 1.5 herë më të thella se sa kornizat tona. Gjithsesi, mua më pëlqeu shumë mënyra se si e kishin ndërtuar kornizën e pjellëve maskullore. E kishin ndarë në 4 katror të vegjel të tillë, me vetëm pak startues në to, siç e shikoni në video. Pasi u mendova dhe për faktin se kullotat tona janë më të dobta dhe më të shkurtra se sa kullotat italiane, kjo mënyrë e heqjes nga pak të pjellëve maskullore mund të jetë efikase edhe tek ne. Bleta do të harxojmë më pak punë, më pak energji dhe në mënyrë konstante ne largojmë barroa nga kushërja. Duke kursyer në punën e bletës, ne marrim më shumë mjalt edhe në të njëjtën kohë bleta qëndron e shëndetshme. Siç e shikoni, korniza është ndarë në 4 pjesë, në 2 të mëdha dhe 2 të vogla në qendër, dhe kështu do të ndërtojmë një cikël të heqjes së varroas. Çdo kontroll, çdo 10 ditë apo 12 ditë kur ne bëjmë kontrollin, heqim nga një katror të kornizës me pjellje maskullore të vulosur. Edhe kështu bëhet cikli. Çdo kontroll duhet të jetë më pak se sa 12 ditë, sepse siç e dim pjelljet maskullore jetë gjatësinë në qeliza rrin deri 24 ditë. Kështu që të jemi brenda do të bëjmë kontrollin më pak se 12 ditë. Këtë kornizë kam aplikuar në njërën nga kushërët që sapo e kisha ndërruar mbretëreshën dhe do të shikoni punën e mrekullueshme që ajo ka bërë me këtë kornizë. Këtu është video që unë kam bërë disa ditë më parë, kur bleta sapo e kishte filluar ndërtimin e katrorve me pjellje maskullore. Shikojeni pak punën që ajo ka bërë. Në fakt, në katrorin e vogël në qendër, ajo ka ndërtuar hoje normale për pjellje të bletëve punëtore. Në dy katrorët të mlinjë, ka ndërtuar hoje maskullore. Sa po të vullosen, unë do të heqë vetëm njërin nga katror, dhe më pas, në kontrollin e radhës, do të heqë katrorin tjetër. Ja, këtu është korniza e plot që unë kam bërë në një kushere tjetër. Ajo korniz kërkon një punë kolosale për të ndërtuar nga bleta. Në pjesën e dytë të videos, jemi duke për shtesa dhe vendosjen e qibukut të gatshëm të prigatitur në koshere. Pas vjeljes së mjaltit, unë heq mbretëreshat me 2-3 ose 4 rrug pjellje të hapur dhe të vullosur dhe në kosheren e madhe vendos qibukut. Po të shikoni, në katin e parë në këtë koshere kam 6 apo 7 korniza, sepse 4 korniza me pjellje, së bashku me mbretëreshën, i mora disa ditë më parë. Sot vendosa qibukun
Dhe në katin e parë, lë 7 kornisa me pjellje dhe një ose 2 bosh. Vendos dhe kornisën penguese, si që shikoni. Kjo koloni ka akoma një numër të madh popullsie në zonën ton pas shiut, shoh që ka akoma prurje mjalti, jo shumë, por ka. Prandaj, unë le kaq ngushtë mbletën në katin e parë dhe vendos 3-4 korniza në katin e dytë. Në këtë mënyrë, i gjithë mjalti që vjen në koshere, ngjitet me njëherë në katin e dytë. Kjo mënyrë e vendosjes e organizimit të mbletës do të vazhdoj vetëm për pak kohë, deri sa mbretëresha e re të filloj pjelljet dhe të zgjeroj ato. Tani prish të gjithë çubukët, nuk janë të volosur në fakt çubukët në këtë kornizë, sepse unë kam hequr mbretëreshën 3-4 ditë më parë nga kjo koshere, kështu që thjesht i prish, që si do qoftë, mbretëresha e re e racës Buckfast, që ne kemi vendosur në çubukun, do të jetë e qetë. Gjithsesi ajo do të lindi më përpara dhe do të shkatrojë të gjithë çubukët e tjerë të ndërtuar, por nuk na kushton asgjë që t'i prishim. Kjo mënyrë, siç u thash, do të vazhdojë vetëm për pak kohë. Kjo është një kornizë boshe e sapo vjel, që unë vendos në anësore. Vendos edhe diafragmën. Në fakt në këtë kohë do të ishin shumë të dobishëm gjysmë kate, por në fakt unë nuk i kam futur akoma në përdorim, por jam shumë i bindur që do t'i filloj t'i përdor shumë shpejt, që nga viti i ardhshëm, sepse ky vit mbaroi. Kornizat e tjera që shikoni në katin e dytë janë kornizat e vjelura dhe unë i kam lënë thjesht për çështë depozitimi dhe për që bletat i pastroj. Ju faleminderit për vëmendjen. Mos harroni të bëni like dhe koment për çdo paqartësi, pyetje. Faleminderit një herë, mirupafshim.